Burgu I Shënkollit në Lezhë është kthyer në spital për të dënuarit e prekur nga COVID-19. Denoncimi është bërë nga Sindikata e Shërbimeve Policore të Shqipërisë, e cila thotë se ky institucion është në kushte mjaft të vështira logjistike dhe po rrezikohet jeta e punonjësve. Nuk mjaftoi dëmi I shkaktuar nga tërmeti nëntorit 2019, I cili nxori jashtë funksioni disa godina banimi, por tani është kthyer si spital partizan ku në kushte të bërë të vështira logjistike, po pret çdo ditë ardhjen e dënuarve të sëmurë me COVID nga burgjet e tjera. Godinat që ishin marrë përsipër për të mbaruar shumë kohë më parë nga firma përgjegjëse, akoma edhe sot janë pa përfunduar. Dikush duhet të mbajë përgjegjësi për shkeljen e afateve të rikonstruksionit dhe për faturën e madhe që I kanë hapur buxhetit shtetit me vonesat e kontratës. Stafi policor është komanduar shpërndarjen e 2-3 IVP dhe po përballojnë një shërbim sfilitës e largësisë të madhe nga banesa për një pagë qesharake. Stafi është tepër I stresuar dhe I frustruar nga ngarkesa e punës dhe frika e infektimit me COVID. Ka personel mjekësor e policor që kanë sëmundje shoqëruese, por janë detyruar të shërbejnë me të sëmurët. Mungojnë maskat dhe veshjet e duhura mbrojtëse. Mungon trajtimi ushqimor dhe kushtet elementare në vendin e punës. Thirrja e punojësve të policisë dhe stafit civil është për kontrollin mjekësor sipas protokollit me qëllim parandalimin e infektimit me COVID-19. Durimit po vjen fundi, pasi mira punojës policie dhe staf civil kërkojnë përgjigje nga instancat shtetërore, sidomos nga qeveria e cila duhet të ndryhë sa më parë në përmirësim situate, pasi çdo problem që krijohet në sistemin penitenciar do ketë kosto të madhe shtetërore. Epidemia më e madhe që po shkatron sistemin penitenciar është ajo e komandimeve dhe mungesës organikës në 80% të burgjeve. Bashkojo edhe kushtet e vështira social-ekonomike, pasojat e COVID-19, mungesën e fondeve dhe besoj që komentet janë të tepërta. Sindikata I bën thirrje qeverisë që sa më parë të kalojë vëmendje në sistemin penitenciar dhe të jap fondet që kërkohen për kalimin e situatës. Thirrjet e veçantë I bëjmë zonës ambasadorit të Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe ambasadorit të Bashkimit Evropian. Ejeni që së bashku të konstatojmë problemet dhe të gjejmë mënyrat e daljes nga kjo situatë e vështirë në sistemin penitenciar. Jemi bashkëpunues dhe mirëkuptues në çdo rrethan, por duam ata që na takon sipas ligjit e normave social-ekonomike. Koha nuk pret. Disa godina të burgut të Shënkollit të dëmtuan dhe nga tërmeti 26 nëntorit të vitit 2019 dhe që prej asaj kohe pjesa më e madhe e të dënuarve së bashku me stafin janë transferuar në burgun e Reçit në Shkodër.